Emigranti I pari vetë karantinuar në hotel në grupën e Kulcyrës me COVID-19 është dërguar në spitalin infektiv në Tiranë. Lajmi është konfirmuar nga Ministria e Shëndetësisë. I riadhësuari nga Greqia ka kaluar përmes pikës kufitare të Kakavijës më datë 16 prill. Tamponët e bërë personave të cilët kanë pasur kontakte me emigrantin kanë rezultuar negativ. Këtu përfshihen 15 policë në pikën kufitare të Kakavijës, 3 inspektorë të njësisë vendore, 2 infermierve dhe shoferi që I ka transportuar deri në hotel. Mes tyre është edhe vëllai I tij me të cilin kanë qëndruar në një dhomë në hotel. Vëllai I emigrantit Pullum Buzi në një intervistë për Report Televizion ka deklaruar se ka ngrënë me një lukë me vëllain. Kam 2 muaj bashkë me vëllain. Na dita e nisur nga Shqipëria vajtëm Greqi. Ndajim atje, me një dhomë atje, me një pjatë hanim, me një lukë hanim. Erdhëm këtu, kam 10 ditë prapë me një dhomë. Edhe me një lukë me një pjatë po hapratë këtu. Qa po bëhet këtu? Si ata e kapje mua nuk më kapje. Nuk po marrë veshë, qa po bëhet? Të gjithë shtetasi shqiptarë që futën e vendin tonë duhet të vetë karantinohen për 14 ditë në hotelin më të afërt në pikën kufitare, mas kjo për mbrojtjen dhe parandalimin nga koronavirusi.